pas vezve rikthehemi në pyetjet pikante me Erionin dhe Mikelën. Në këtë përballje si asnjëherë më parë me njëri tjetrin. Jeni gati? E keni parë që loja është pak ngacmuese. Ju si çift jeni mirë, rezistent, kështu që shpresoj mos të ngjallim pa kënaqësira mes jush. Ne jemi gati të po e nis me Mikelën, sfidën e parë. Merr në telefon kujtim Gjuzin dhe ftoj të bëj një intervistë me ty, por me kusht që ai të jetë me rroba banjo dhe ti topless. E ke numrin e kujtimit? Mbaj mikrofonin. Po mirë se e gjejmë, për këtë punë jemi përgatitur. Hajde. Apo ja çosh Mikelës vini. E ke. Wow, wow, wow. Okej. Se Mikela e ka pësu njërë nga numër. Do t'jetë hiqës i gazetarë, ja? Kujdes. Mhm. Se ka bro. Dhe shoj Mikela në profesionin e gazetarës. Mirë, okej. Okay. Elëm edhe ripërsërisim në një moment të... Qojnë fundit dhe qojnë fund sfidën e telefonit. Atere, vazhdojmë pak me Erionin, sa të marim dhe pak ko për kujtimin. Erion, pyetja jote e parë është kjo. Në fakt edhe kjo ka të bëjë me një sfidë. Merr në telefon Efin, shaj Mikelën, flirto me Efin dhe ftoje për një masazh vetëm ti dhe ajo. E gati, ky e mori telefonin, ë? Po mos bjen ty Erion. Ka problem fare. As nuk ja ha Efi këto. Po hë. Si ja Efi këto, prandaj s'është problem. Nuk gënjen thua? Aha, ja ke parë këto WhatsApp-et me kë ka shkruar? Si ja kontrolloj asnjë. Emra gocës shoh vetëm. Vesh goca do të shoh. E ke që të shef shumë emra çunash se ja ndron emrin. Ti je goca, hajde. Dashka me hec loja. Nuk e ha. Ja, gjithë dreka familjare. E ke parë si ja ka? Mos jam plan. Çaj të bëj. Alo. Çaj të bëj, baba. Po nish? Nuk të gjoj mirë. A e të më të gju? Po, tani po. E... Sa dola pe... Sa dola pe këti emisionin, qka kema të të tu, ma jo sa normali, pa shas zotë. Në shush në? Në Mikela dhe? Se? Po su në rrena jo, në gjdo vend, pa i përshi hundët, pa i shti hundët i kun, pa e zonë di shka, pa më qitë pozit keqa, e su në muna, e su në rrim vend i vend. Ma njeri stresus, ma njeri inter... ma njeri acarus, këtë që zdi Allah i madhe, zdi zdi edhe që në dëroja. Shumë se zisht e kam. Mikela njeri acarus. Ka acarus? Po njervat ka qërret me disë emisionit është me ik me leon ato. Mu qupi emisionit me ik. Po me lënë se janë nisë të folë palidhe aty. Dhe shë ti me lënë apo Mikela? Jo, jo, unë ika, oje, fika. Ika se ma ato zdurohet, pasha zotin, zdurohet. Ma si be zotin, ma qa ke? Po në lodhe me gjdo dit, ej, gjdo dit. Kusë qëlloj në një me qifti ytë, me stilin tanë, po, qaq. Qaq kërë folë. Po thamë, kusë qëlloj pak si ti, a i të kumtuve, ma tamam. Ti zdi qa flet për zotin, zotëria, i në regull. Po të kishë. Që kur ke fillu ti ankesat për Mikela dhe e pare njëre, dyta që pun ke ti me krasu Mikela dhe mua njëre. Po jo me krasu, thjesht që ti shkon pak ma si ti, a i të koptuve, ma... Erion, dhe rikta, Erion, tash nuk e di ku e ke halin, pa është zotin. Allaj, shumë jam stres, unë jam të mujtë me druve, thash, hajt që dush, thash, po vi po të marrë, shkojnë a bojnë, a ka një masaj. Shka me thamë? Unë të akpusë. Të akpusë shumë, zemra. Lërë më, të mërë në mesaj. Që mërë në mesaj, të akpusë të se mërë në beshë. Efi, gjdo këpusje, o Efi? Si? Gjdo këpusje? Dhe akpusë koka. Po i qikë se vëndosh dhe ku jetë. Efi, të përshëndesim nga e ndjela. Ju përshëndesim. Shoqe e mirë rezultoj dhe Efi e kalon provën. Po edhe